Berdi, jemi live nga faqja Aleancës. Këtu erdhën drejtues policie dhe sa duket tabela I shqetëson. Dhe pak a shumë ata propozojnë që tabela do mbyllet. Domethënë pak a shumë Aleanca si do reagoj. Tani tabela që ne kemi vënë këtu është kulminacioni I proteste 1 vit e 8 muaj dhe nuk mund të jetë kurse si në dorën e dikujt për të vendosur nëse kjo duhet ishet ose jo, sepse është mundi dhe djersa e gjithë protestuesve që kanë 1 vit e 8 muaj që protestojnë. Sigurisht ne patëm një dialog shumë paqësor me policinë, e cila nuk kërkon absolutisht as që ne të ikim nga sheshi Teatrit as ta braktisim, thjesht për të mbuluar tabelën. Ne propozuam që tabela të mbulohet me trupat e policëve ose me trupat tanë, dhe nuk ishim dakord që kjo të hiqet, sepse thash nuk është një gjë që na përket ne që mund ta vendosim. Në fakt kuptimi le ta zgjidhim vetë, domethënë është ideja, po që kurse si nuk mund të lejojmë që kjo të mbulohet, sepse në fund fare ky është mesazhi jonë, domethënë. Dhe tjetra nuk ishte pse kjo ceremoni të bëhej këtu, ne e thamë që dje, kjo ceremoni do bëhej fare mirë në momentin e fundit e kanë mbruar nga Akademia e Policisë, kanë sjellë ceremoninë këtu për ta vënë pikërisht ne në konflikt me një konflikt të stimuluar. Është provokimi I pastër. Është provokimi I pastër nga ana e kryeministit, këtu nuk ka lidhje policia, nuk ka faj fare policia, dhe sigurisht ne do ta ndihmojmë policinë që të bëjë punën e saj, dhe ne nuk kemi punë me policinë, ne kemi me konceptin e provokimit që ka kryeministri. Nëse ai sytë e tij nuk durojnë dot dështimin e vet, kjo është punë e tij, nuk është puna jonë. Ne punën tonë kemi bërë, ja kemi arrit. Në fakt kur e mendon ky shesh nuk është tamam pa mëkate, domethënë, se këtë shesh e ndërhej zvarr aktorën. Edhe ky shesh më shumë se na takon neve, nuk mund I takoj këtyre. Ka përshtypjen se ky është mësimi më I mirë që policia mund të marrë se këta njerëz nesër do përballen me ne. Nuk do përballen me krimin e rrugëve, po do përballen me protestuesit. Kështu që është momenti më I mirë që ne të njihemi me këta kadetët e rinj, që ta dimë që kur vinë sulmojnë teatrin, do na kenë ne këtu dhe do kenë protestuesit. Kështu që kjo është ideja, ju po e ndiqni që kadetët e rinj të policisë nuk mbulojnë pa rrugën. Sigurisht që ne do ta lëmë të kryejnë këtë patjetër, se në sherr nuk do bëjmë, po nuk do bëjmë, dhe s'kemi ndërmend ta bëjmë, do bëjmë punën që ne na takon. Ne. Si duket situata? Janë një çik kështu të friksojnë një çik këtu. Janë paqësor. Ka një gjë duhet, di që po më pëlqen sepse jena përballë në kuptimin e Ndatë 24 korri kishin përballë me forcat e policisë dhe ishte një gjas pak e këndshme, policia të vinte kundër artistëve, kundër qytetarëve për mbrojtjen e teatrit. Dili çik më kështu bashkë. Ka një gjë të bukur që mua më tërheq me joshte kjo gjë që në fund të fare edhe shiko, është edhe një lloj sinjali demokracie, në kuptimin që ne jemi shumë pranë tashmë, pavarësisht se jemi kundërshtar të hapur. Po është një sinjal edhe demokracie. Mund ta quajmë provokim nga ana e kryeministrit, mund ta quajmë si të duam. Po në fund fare ne jemi këtu përballë atij që ka 1 vit e 8 muaj që na mban këtu në shesh me pa të drejtë, me njëri që na ka sulmuar politikisht, na ka sulmuar me forca policie, na ka sulmuar pensionarisht. Dhe në fund fare prap jemi këtu. Le të vi përballë, të shihemi në sy, nëse ka kurrë ta shohin. Sy jemi paqësorë, si diskutohet. Edhe forcat e policisë me thënë të drejtën janë treguar shumë të mirë sjellur, shumë të mirë kuptueshëm, por që fakt duhet ta bënte këtu këtë ceremoni. Jo, për mendimin tim jo, sepse vit për vit e ka bërë atje ku duhet ta bëj. Faktikisht vetimi kadetëve bëhet në Akademinë e Rend. Dhe ajo është më normale ta bëj atje. Duhet ta bënte atje. Ka vendosur ta bëj këtu. Shumë mirë. Më mirë le t'i vi pranë në një lloj mënyre asaj çorbe që ka gatuar vetë gjithë këto muaj me atë special që ka përmbetur gjatë në historinë e parlamentarizmit shqiptar, për mendimin tim, le të vi, shumë mirë do bëj. Të jemi përballë, ta shikojmë njëri tjetrin në sy, edhe për një fakt tjetër që ne ti e di shumë mirë, në gjithë këto vite, në gjithë këto kohë protest, po bën gati 2 vjet. Ne I kemi kërkuar gjithmonë qeverisë që të ulemi në bisedime, edhe një sekond vaj, Ne kemi kërkuar qeverisë që të ulemi të bisedojmë gjërat, qeveria ka qenë refraktare, nuk ka dashur kurrë të na dëgjojë. Gjithmonë na ka trajtuar sikur ne mos ekzistonin, por faktikisht ne ekzistojmë, jemi këtu. Dhe mua më vjen mirë që është kjo atmosferë paqësore, kuptimi më të mirë fjalës, trupat e policisë kanë dhënë qendrim shumë të rrezikshme. Edhe shumë paqësore. Pa mirë. Nuk policia do ketë, por që nuk kemi pas asnjë frikim. Ti marr një prononcim Lori.
Jemi live tek faqja e Aleancës. Edhe shikojmë shumë polica, po me sa duket kanë ardhur bëjnë ekzibicion, nuk kanë ardhur të shtrojnë dhungue sa radhe, po si duket kështu si situatë, si gjendje. Është nga një ime pas çuditshme, edhe me fasë se Shqipëria nuk është më e mirë, por flasin nazish. I find it odd that we have this... Më falni, ka mundësi ta vazhdoni intervistën pak më mbrapa? Jo, më këtej, pa problem. Nuk pengojmë gjë, mos e kemi rreth. I'm sorry. Lori, hajde më këtej. Kjo vjen nga ambasada, mos e ndaloni atë, se duhet ta marrë dhe... Nuk ndaloj mirë, jo zonjë. Nuk ndaloj mirë. Lori, hajde dalim pak më këtej. Jemi live, vazhdojmë live. So what I'm concerned about is that the very important work that the people of the theater have been doing for 20 months. I mean, this is the most important, I would say, historic movement that we have seen in the country. And at a moment when we are giving a speech, the government is congratulating the new recruits for the police. One of the things we should be honoring, acknowledging, celebrating is the rebirth of true democracy in the square. So under those circumstances, given the fact that it was chosen to have the speech here, and for 20 months... Është një lloj uzurpimi, po them, është një lloj shtypje që e bën simbolike. It is, but we have a possibility to turn that. You know what we could do? Here's what I would love to see. I would love to see the government stand here, facing the square, saying, congratulations to you all. Bravo. We have understood the important work you are doing, upholding democracy for us at exactly the moment when we are being told we cannot open our accession talks with the European Union because we have failed at certain benchmarks for achieving democracy. So what the government has the opportunity to do right now, and it is a grand opportunity, we hope that the government will take it. We will have the Prime Minister standing here looking directly at a historic movement. We have gone beyond protest to movement for how to build the country democratically across divisions, across partisan lines. So we have actually a brilliant opportunity here today to be acknowledged, to be rewarded, to be congratulated, most importantly to be thanked, and for the government to be able to use the work that has been done here as the most important pillar for beginning the work necessary for really rebuilding the country. Lori, shumë faleminderit, unë jam krejtësisht dakord me këtë që thua, sepse mund të duket kështu si një ngjarje pakacaruese, por nga ana tjetër mund të ishte një mundësi për titullarët që të pranonin këtë lloj proteste, të pranonin dhe fajt e tyre dhe të pranonin bashkëjetesën në shesh. Po mua nuk më duket se është rasti, më thënë drejt, sepse domethënë kryeministri ka treguar që nuk është më shumë provokator, është më shumë do të bëjë lloj ekzibicioni, tregojë atë autoritetin e vet komplet në mënyrë dhunshme, po asnjëherë të bashkëtojë. Dhe unë e shoh më thënë drejtën këtë lloj aktiviteti si një formë imponimi i sheshit, ndërkohë që kishte gjitha mundësitë e botës për ta bërë tek akademia, se fund fare është një ngjarje institucionale apo jo, se këto po marrin një status të ri, po dalin nga shkolla, po bëhen policë. Dhe s'është pak, është një ngjarje e rëndësishme. Dhe është një ngjarje institucionale kur e mendon, nuk është Okej, po pra, sigurisht, po pra, por akoma kemi mundësinë tjetër. Për shembull, këtu njerëzit, ata janë populli, kanë zemra, kanë mendimi, kanë shpirti, ata janë shqiptarë. Ndoshta nëse ne thuas, if we ask every single one of these young people,
Do you appreciate the work for upholding democracy that the people in the square are doing? I will guarantee you many of them will say yes. So they're in a job position. They need work, and I'm going to congratulate and celebrate these young people for their desire to be a force protecting the country. So our opportunity here is to speak to them, to be able to say, okay, maybe there is a provocation in holding this, but what is our opportunity? And that is the opportunity that every day the people in this square show the country, that we have the opportunity to reach each other as humans, as individuals, and rebuild the country. Kjo është arsye që ne nuk mund të pranojmë që ky baneri se kjo parolla këtu të mbulohet sepse në fund fare është komunikim për këta, sepse këta duhet dinë që ne shërbejnë neve, nuk shërbejnë thjesht kryeministin në kuptimin institucional, po na shërbejnë neve dhe këtë parollë ne po ja tregojmë pak në marifet pa krijuar në një problem me policinë. Në fakt ky është mesazhi jon, edhe mesazhi i teatrit është mesazhi i shenjtë që ka të paktën 2 vjet që nuk cënohet dhe që nuk do preket. Dhe për ata që na shikojnë, do shikojnë që sheshi i teatrit është plot, ndoshta nuk ka kaq shumë sa po. For 1 minute, could we just film this? But you see, if you say no, then you're supporting what he says, that this is a kind of a poking act, a symbolic way of oppressing us. Yes. But if you let us just film this, then you're showing that you're not really oppressing us, you're just trying to do your job. Because if the point of this interview is to say, we have been doing something very then the very least we have I mean, could you let him just get back to the video? Më mbrapa, mos na vini si gjë. Ajo flet shqip i shumë mos më tregohet ambasadën amerikane. Po bën krim me ambasadën amerikane në Amerikë. Lori, nuk lejojnë domethënë të kalosh aty. Do thotë që nuk është situata kaq e qetë, domethënë kaq paqësore. Nuk është se kanë ardhur me siguri nuk kanë ardhur për të na bërë një qop neve apo për të na përshëndetur. Me siguri kanë ardhur për të zënë sheshin dhe për të na treguar që në moment ky shesh mund të rrethohet qoftë nga këta policë të rinj që kanë ardhur për të bërë domin te teatri. Po në fund fare më shqetëson shumë kjo marrëdhënie që kanë me hapësirat publike, domethënë po ta shikosh me kujdes se ke hapësira tëra publike në Tiranë që rrethohen nga policë, rrethohen me hekura, edhe në mënyrë pa kuptim, pas një arsye, pas një funksion, pas një punë, vetëm thjesht me kriju idenë që hapësira është e jona, nuk është e juaja. Do të thosh se Adri është i vetmi që ka marrë avancë në këtë aspekt dhe ka fituar një lloj terreni ndaj kësaj dhune të përgjithshme, mua më duket, domethënë për t'i pas hapësirat e zona me policë mundësisht të zona me policë, edhe për t'i përdorur për qëllime propagandistike, për qëllime, ku ta di unë, punimesh dhe gjëra tërësisht pa konsultuar dhe tërësisht pa dakordsuar me publikun. Erwin, one of the things I love about you is that no matter what happens, you are always getting up, ready to find the response. And that's what this day also calls us to. Me, you, everybody in the square, but everybody in Albania. So this is a moment, and it's telling us something. It's telling us something symbolically. Every single one of us now has the responsibility to answer. Whose space is this? Is it public space? As the public, what is our responsibility to protecting and to maintaining the space? Jam shumë dakord. Mua kjo është ndoshta lufta e teatrit nuk është thjesht për godinën, domethënë, por është luftë për gjitha hapësirat publike që janë, është luftë për drejtën për akses në fakt, për të pas akses tek hapësirat publike, sepse këtu realisht është fort kaq dhunshëm kjo uniforma e policit, sa pratikisht është një terror psiqik që u bëhet njerëzve në format nga më të pa pranueshme. Edhe që nuk hezitojnë asnjë moment për të bërë provokime, edhe unë e shoh këtë aksion këtu tipike e Ramës, është një provokim tipik i Ramës dhe tregon që
ka rënë edhe në shije për komunikim publik, e ka në pikën e vet më të ulët realisht. I have a proposition. Let us offer a counter provocation, but provocation in the Socratic sense, in the academic sense, to open us up. This theater is one end of a unique historical progression which begins with the castle of Justinian in 1300 AD. It is Byzantine era. A few hundred meters down, the last remaining Ottoman villas in the city center, and here the National Theater. This is a unique historical progression of 8 centuries that tells the story of the history of the nation and the people. This is something that the country can be proud of. It's right here, it's tangible, it is touchable. If we make as a people, from our desire to recover our heritage, this historic center, the starting point, then you have something miraculous for the world. Really, where else in a few hundred meters do you have not just this historical progression, but it's chronological? Shtresa tëra historie. No, it's Byzantine to Ottoman to 20th century. My God, that is the progression of Western civilization. Right here in a few hundred meters. This is something Albanians can be proud of, and this building is part of that chronological narrative. It is a story, and this is the story that we need to be telling about. Po ke edhe periudhë italiane, po ke edhe betonin e shtuar këtu, ke edhe ca qendra komerciale që i kanë hipur sipër historisë dhe rrenojave. I kemi gjitha, kemi edhe krimet e qeverisë. We would be destroying. Po kemi edhe rezistencën e popullit domun. I kemi gjithë. This is why we must call for the people of Albania. And you know what? Here's the thing that breaks my heart. One of the things that the communist regime did is destroy memory. It destroyed 90% of the above ground architectural heritage of the country. It destroyed the landscape that could allow people to hold together the 2,000 centuries of civilization that brought them to this point. We can't let the last remnants of our collective memorial fabric be destroyed. This is the history of who Albanians have been, which is the foundation for being able to let the people create who you will become in the future. And you don't have to simply become European. You're more than that. You're the foundation of that, and you are also an answer beyond that the world collectively is still trying to unfold. Lor, faleminderit, unë po kaloj pak më lart tu që të bëj edhe një komunikim me sheshin. Sheshi shikoni që është plot, ka mbi të paktën ndoshta rreth 60 aktivistë që kanë ardhur. Në fakt kanë ardhur me idenë që mund të kishin një provokim edhe mund të hiqeshin tabela, por nuk pranoj absolutisht të prekej tabela këtu. Ideja është që sigurisht kjo ceremoni, siç e shikoni, ishte totalisht e evitueshme, por aleanca, le të themi, e ka përballuar me një lloj qetësie dhe mençurie, në kuptimin që a me vërtet ja vlente për të prodhuar një incident në këtë situatë ku ne jemi të provokuar. Mendimi është që jo, nuk ja vlen me prodhuar një incident, sepse në fund fundit është një luftë e madhe e pranimit, por fakti që këtu nuk preket asnjë lloj pjesë simbolikës tregon që në fund fare kjo kauzë është super pranuar, është pranuar kombëtarisht, madje edhe ndërkombëtarisht, dhe këtë nuk ka shans ta prekë njeri. Po sigurisht që ky shesh nuk është shesh pa mëkate, sepse në fund fare këtu janë tërheq zvarr aktor. Dhe normalisht ky shesh i përket qytetarëve. Ky shesh do ketë një status të veçantë dhe nuk mundet të përdoret për arsye propagandistike, edhe për të bërë ekzibicione, për të bërë spektakël me njerëz në uniformë, dhe për të dalë si ku këtu po ndërton institucione, ku në fakt këtu dihet që këto ceremonira nesër mund të jenë thjesht ca ceremonira që certifikojnë shkatrimin e institucioneve dhe prodhojnë policë të dhunshëm, të papërgjegjshëm,
dhe që në fund fare atë dhunë do ta lëshojnë kundër popullit. Ne për momentin po bëjmë një ndërprerje nga kjo lidhje, se sigurisht nuk do të bëjmë transmetimin si RTV-ja live të eventit, po që të paktën sa për një atmosferë se ku është tensioni dhe çfarë luhet me pak fjalë. Do jemi shumë shpejt besoj live një lidhje tjetër. Ju përshëndes. Si shikoni teatri, aktivistët e teatrit janë në shesh dhe përveç se duke mbrojtë sheshin, të gatshëm edhe për t'i përgjigjur çdo lloj provokimi, po mbi gjitha në fund fare për të thënë që ne jemi këtu, edhe që ai shesh nuk është as i kamerave, as i televizioneve, as i marrëdhënie me publikun të qeverisë, po është fund fare sheshi i qytetarëve dhe atë qytetarët do ta përdorin për gjitha funksionet e veta dhe me siguri nuk do ta përdorin për t'i bërë fres qeverisë. Lidhim më vonë.